Në këtë pjesë të dytë të emisionit do të ndalemi tek mjekësia alternative, e cila me kalimin e kohës duket se po merr vëmendjen e të gjithë njerëzve, edhe pacientëve për t'u orientuar pikërisht aty për gjetur shkakun, edhe për t'u kuruar tek natyra, tek bimët edhe tek një regjim sa më i kujdesshëm ushqimor. Ne do të kemi kënaqësinë të mirpresim në studio për të diskutuar pikërisht për këtë tematikë sot mjekën alternative integrative Adelaida Gjonaj. Përshëndetje. Mirë se vini, na isi veçanë të kemi në studio sot, faleminderit. Mjekësia alternative, çfarë ne kuptojmë konkretisht, në terma të përgjithshëm? Mjekësia alternative është një botë mrekullueshme në vetvete, e cila në të futet që nga mënyra e ushqyerit, kurojmë veten në përditshmëri, në afate të gjata, për një mirëqenie sa më të mirë të jetës. A duket se po orientohemi gjithmonë dhe më shumë drejt mjekësisë alternative me kalimin e kohës? Mjekësia alternative daton 4000 vjet përpara, nuk është diçka e re. Por me evolimin e kohës është haruar, është lënë pak në hares, gjë që fatmirësisht fal dhe jetës që po jetojmë kohët e fundit, është vënë më në dukje dhe ka rifilluar përsëri të praktikohet dhe të fitojë vëmendjen e duhur. Okej, perfekt. Ulemi e dashur edhe shpjegojmë në detaje për të gjithë publikun se për çfarë bëhet fjalë konkret dhe si funksionon. Në momentin që bëra prezantimin tuaj, thash mjeke alternative integrative. Po, për ta shpjeguar më konkretisht termat në fjalë dhe për të përcjellë informacionin sa më lehtësisht të kuptueshëm për publikun. Unë jam Adelaida Gjonaj, jam mjekë alternative integrative homeopate. Studimet i kam kryer në Slovenjë dhe në Itali kryesisht. Është një botë e mrekullueshme në të cilën ne japim zgjidhje në problemet dhe në shkakun e çdo problemi. Mjekësia alternative dihet, siç e tham, që daton shumë përpara nga ne kemi informacion dhe në të njëjtën kohë çdo individ ka mënyrë se si të kurohet brenda kushteve shtëpiake me gjëra shumë të thjeshta, por në përditshmërinë, duke e kthyer në një kulturë jetese. Për ta kthyer në kulturë jetese, a është sfidë kjo për të gjithë njerëzit edhe familjarët që ndonjëherë kanë justifikimet gati që nuk kemi kohë për të kujdesur, për të patur një regjim sa më të mirë shëndetësor, për të bërë këtë, për të bërë atë, po nga ana tjetër në shqetësimin më të vogël jemi gati për të mbledhur ilaçet edhe për të nisur një kurim pas së jo fort efektiv. Dhe ne hasim dita ditës në pacientët tanë, justifikimi i parë vjen nuk kemi kohë, e dyta ka kosto, por në të njëjtën kohë nuk ka as nevojë për kosto të mëdha. Dhe është e tëra e bëshme. Mjafton të kemi vullnet dhe besim në atë çka ne bëjmë. Duhet vullnet dhe besim. Absolut. Okej, po më thonin që njerëzit po e ndryshojnë qasjen me kalimin e kohës dhe po orientohen më shumë drejt mjekësisë alternative. Çfarë po i riçon sërish tek natyra, tek bimësia? Pandemia luajti rolin e vet dhe po e luan akoma. Njerëzit po ndërgjegjësohen. Problemi është që sot që nga pjesa e ushqimeve çdo gjë është e modifikuar dhe fal tyre kanë lindur dhe shumë patologji dhe shumë sëmundje autoimune dhe intoleranca që deri vite përpara njerëzimi nuk i njihte. Vet degradimi dhe deformimi ushqimor ka sjell dhe porrit në pafundësi arsye të pafundme për që njeriu pson sëmundje. Përtej pjesës së pandemisë, përtej virozave, përtej sëmundjeve që ka çdo individ, por kohët e fundit çdo gjë ka filluar dhe ka bërë një lulëzim në trupin tonë, dhe sidomos sëmundjet autoimune. Sidomos sëmundjet autoimune dhe duket kjo po i nxit njerëzit të drejtohen drejt mjekësisë alternative. Çfarë gjejm konkretisht tek mjekësia alternative dhe si funksionon? Tek mjekësia alternative gjejmë gjithçka. Gjejmë burimin e të gjitha patologjive. E mira është që ne nuk rekomandojmë absolutisht asnjë lloj produkti qoftë edhe bimor pa patur analiza. Dhe kjo është një ndërgjegjësim që është bërë në mjekët alternativ. Nuk është më si dikur që merre këtë se të bën mirë. Jo, ne marrim komplet historikun nga pacienti, kërkojmë analiza specifike, delegojmë analiza specifike në bazë të problemeve që ne shohim. E mira e kësaj mjekësie është që ne studiojmë dhe pjesët bakteriologjike, sëmundjet bakteriologjike dhe infeksionet bakteriologjike, të cilat në kohët e fundit, domos 3 vjeçarin e fundit janë shtuar jashtëmase që japin probleme në metabolizëm të cilat pacientët nuk e kuptojnë që në fillim, duhen vite për t'i kuptuar, duke qenë që bakterit dhe virusi ecën në heshtje në metabolizmin ton. Dhe në një moment të caktuar kur shpërthen patologjia, detyrohemi dhe jemi në shkallë dhe në gradë që duhet të mjekohemi me antibiotik dhe për të fuqishëm, por fatkeqësisht në këtë 10 vjeçar ka krijuar dhe antibiotikët një farë rezistence brenda këtyre baktereve. Okej, qartë.
Kërkohet të dihet mirë shkaku, thënë kjo nuk jepet mjekimi le temi duke dëgjuar një arsye, një motiv apo një shqetësim nga pacienti. Kërkohet një analize mirë e të gjithë sistemi shëndetësor, le temi si funksionon ose çfarë kërkohet përgjithsisht nga pacienti. Në bazë të analizave, qoftë edhe të një hemogramë të caktuar, ne shohim ku çalon metabolizmi individi, shohim që nga neutrofilet, që nga bazofilet dhe delegojmë në analiza bakteriologike. Duke parë infeksionin që kemi, ne kurojmë, nëse është për botën tonë, ne kurojmë me bim, me ushqime. Në të kundër, nëse kemi vlera të larta inflamatore, absolutisht ne kemi bashkëpunim me mjekun përkatës dhe kalojmë në pjesë të antibiotikut. Dhe kalojmë pas tek antibiotiku. Çfarë është për ne, mbajmë ne, çfarë është për kolegët tan, për mjekësinë e përgjithshme, kalon në mjekësinë e përgjithshme. A ka efekte anësore nga mjekësia alternative apo ky është pikërisht çelësi që po orienton pacientët drejt kësaj? Unë them shpesh, çdo gjë e mbidozuar bën dëm. Kështu që dhe në mjekësinë alternative çdo gjë merret në bazë të problemit, rekomandohet doza e duhur. Dhe e them shpesh për çdo pacient, përpara se të përdorni një produkt bimor, konsultohuni. Asnjë gjë të mos merret në bazë të një të shkruar në internet ose një të pari në YouTube ose thjesht nga miqësia duke u konsultuar me shokë dhe shoqe, të marrim një vaj apo një produkt që është bimor ta marrim me hamendje. Gjithmonë në bazë të nëse e kërkon metabolizmi do e marrim një vaj ose një suplement ushqimor. Nëse na nuk na duhet, nuk kemi pse e marrim, nuk kemi pse mbidozoj metabolizmin ton. Merrem disa lloj suplementesh, por nga ana tjetër duhet shumë kujdes në regjimin ushqimor edhe në të kthyerit në mënyrë jetese, le të themi. A është kjo një ndër sfidat më të mëdha me të cilat fundeshani? Dita fillon me një shprehje shumë të bukur të Hipokratit, shërbej pacientit ushqimin që ai të kthehet në ilaçin e tij dhe jo ilaçet në ushqimin e tij. Do të thotë që 80% e çdo patologjie quhet ushqim. Dhe 20% ngelet për të mjekuar. Kështu që ne ajo që insistojmë është ushqimi, eliminojmë komponentët të caktuar dhe shtojmë komponentët të caktuar ushqimor dhe pastaj kalojmë në pjesën e kurave tona, të cilat janë vajra ose suplemente ushqimore dhe sëmundja fillon dhe ullet dhe bie. Okej. Kur themi vajra dhe suplement ushqimor, çfarë nënkuptojmë konkretisht? Vaj minimalisht, çdo lloj vaji, qoftë nga vaji i ullirit, ka minimalisht omega 3 dhe karbon. Trupi i njeriu ka nevojë për omega 3 dhe karbon. Problemi është që në jetën e sotme që ne jetojmë, trupi i çdo individi është i kushtuar nga dioksidi i karbonit. Fal jetesës që ne bëjmë, fal mënyrës së ushqyerjes që ne kemi, kështu që të marrim një vaj, ne kurojmë. Por e vetmja ndryshim është një vaj ose mjekësia alternative me mjekësinë moderne është që këto suplemente merren në kohë më të gjatë. Nuk merren për 3 ditë dhe për 5 ditë që të shohim magjin. Vaji nuk bën magji, suplementi nuk bën magji, antibiotiku nuk bën magji. Së pari magjia vjen në tryezën tonë, vjen në pjatën tonë dhe pastaj ne jemi dorë e dytë përpara ushqimit dhe pastaj jemi ne. Okej. Si po ecën Shqipëria me mjekësinë alternative krahasuar me vendet e tjera? Ka patur gjithmonë Shqipëria ka ato ngërçet e saja, duke qenë që problemi kryesor është mos bashkëpunimi i mjekut alternativ me mjekun spitalor. Duhet, unë them shpesh dhe në konferencat që ne mbajmë, ka ardhur koha që të bëhet një bashkëpunim shumë i këndshëm mes nesh, të bëhet një ndërthurje. Dhe mjekët me mjek, dikush orienton ushqimin, dikush orienton dhe antibiotikun. Në moment që ne bashkëpunojmë, jeta e pacientit bëhet akoma dhe më e lehtë, si në anën psikologjike, ashtu dhe në anën monetare. Kështu që kemi ato uljengritjet akoma, jemi në pjesë uljengritjes, po mirë. Dhe fal, është fatkeqësi për ta thënë, por fal pandemia luajti dhe rolin e saj kryesor që mjekësia alternative në Shqipëri rilulëzoi dhe goxha fuqishëm. A jemi në një fazë që mbase kërkohet një bashkëpunim edhe një ndërveprim më i madh me disën tjetër të mjekësisë bazë, le të themi me mjekësinë alternative? Ne prej vitesh jemi dhe në institucione për katëse, pasi duam që këtë metodë që ne kemi futur në Shqipëri, ta fusim dhe në universitetet tona. Gjë që të bëhet
se fal çdo individ, çdo doktor mund ta përqasë mjeksin alternative. Çdo patolog mund të përqaset në mjeksin alternative. Çdo gastroenterolog mund të përshtatet në mjeksin alternative. Kështu që ne edhe në çdo workshop ose në përkonferencat që bëjmë, atë që therrasim është me zë të lartë është që hajdeni të bashkëpunojmë që të japim një rezultat. Se me tërmend ka ardhur koha që duhet të bashkëpunojmë mjeksia moderne me mjeksin alternative. Ka ardhur koha. Edhe efektet mund të jenë shumë pozitive, shumë të efektshme. Janë shumë të efektshme. Janë shumë të efektshme. Nuk është mund, janë shumë të efektshme. Dhe është provuar e gjitha. Absolutisht. Adela, nëse do të preknim disa patologji kryesore me të cilat ju ndesheni dita ditës ose mbase që mund të ndajmë diçka me publikun edhe në këtë periudhë vjeçtore për të ndarë edhe disa këshilla me ta. Sot problemi janë kthyer alergjitë. Alergjit. Sot problem është kthyer astma. Sot problem janë kthyer intolerancat. Kemi një numër të rritur që fatkeqësisht ne hasim shumë dhe vështirësi për të bindur dhe familjarët që na duhen analiza specifike për të parë dhe intolerancat, sidomos gluteni dhe laktoza janë kthyer si kërpulla po kthehet në Shqipëri. Dhe problemi që ndronë që dhe mjekët, dhe prandaj po them që duhet bashkëpunimi mjekës alternative, dhe mjekët, jo të gjithë mjekët njohin problemet e një celiakie. Jo më para se të vija këtu, kam një vajzë që e ndjek që është celiake, por duhet që ai fëmijë të ketë nga A-ja të Z-ja të ketë ndihmën nga stafi mjekësor, derisa familja të ndërgjegjësohet se çfarë është celiakia. Dhe njëta gjë dhe me intolerancën e laktozës, e cila dhe ajo është hapur jashtëmase vitet e fundit në Shqipëri, dhe nuk na kushton asnjë gjë që të delegojmë prindin për të bërë këto analiza. Përmendët alergjitë stinore deri diku, në këtë periudhë vjeshtë ai kemi më shumë të ndeshura? Po, dhe në këtë periudhë neve ajo çka bëjmë sistemojmë një herë regjimin ushqimor tek fëmia ose tek pacienti. Eliminojmë disa produkte ushqimore të cilat rrisin histaminin, rrisin dioksid karboni. Në të njëjtën kohë rekomandojmë çajrat, suplemente ushqimore, siç është vitamina C që është një antioksidant më të mirë, por rekomandojmë dhe vajra që janë apostafat që ndihmojnë ja një ultrakolten natyror. Sa të japin fëmijës një antibiotik, sa të japin fëmijës një shurup, sa të japin fëmijës një antibiotik për të mbajtur në qetësi një alergji, përpara se të shkojmë pim një çaj dafine. Një çaj dafine. Dafine. Përpara se të shkojmë përsëri për të marrë një antibiotik të caktuar, ne mund të marrim një vaj dafine ose vaj në eukaliptit ose ka patent apo stafat që luajnë rolin e ultrakoltenit dhe të kortizonit në metabolizmin ton, të cilat janë natyrore. Okay. Kështu që ka kaq shumë informacion që kemi. Është një botë mrekullueshme. Është një botë mrekullueshme, kështu e cilësoni. Është një botë mrekullueshme, të jetë dashuruar nga çdo mjek. Okay. Patologjitë të tjera të cilat mund të prekim sot. Duke qenë që ne çdo patologji që vjen ne kemi zgjidhjen, mjafton të jetë besimi dhe vullneti i pacientit. Ja, kemi dhe shumë rezultat në sëmundjet kronike, në moshat e dyta dhe trete, si që është kolesteroli, si që është diabeti, si që janë yndyrnat, të cilat ka një shkak nga se krijohen. Ndër vite janë vetëm enzima dhe proteina shtazore të mbi ngarkuara në intestinalin ton. Kështu që ne rekomandojmë ushqimet përkatëse që duhet të hajë një pacient që vuan nga diabeti ose nga kolesteroli, por dhe kjo e vërtetuar me analiza specifike, jo thjesht me një analizë gjaku ose thjesht me një hemoglobin të glukozuar, ne dim që kemi një diabet. Jo, ne kërkojmë analiza të tjera. Gjë që fatkeqësisht kemi lënë çik në heshtje ndër vite dhe duhet ti rikthejmë përsëri. Të shtënjohim intestinalin, të njohim tretin dhe fermentimin e çdo individi dhe pastaj të rregullojmë ushqimin. Pastaj të kalojmë dhe në ilaçe. Edhe në ilaçe. Okej, okay, i prekëm disa, prekëm paksa alergjit, prekëm paksa diabetin, le të themi, një tjetër patologji që e ndeshim së shumti. Problemi i të paktën 7 viteve të fundit janë sëmundjet autoimune. Sëmundjet autoimune dhe duhet të ndalemi pak. Të cilat aktualisht që po flasim janë diku te 157 sëmundje autoimune të pastuduara akoma, pa filluar të studiojmë akoma. Ndër botë, nuk po flasim për Shqipërinë. Kështu që sot sëmundjet autoimune janë shtuar dhe po shtohen fal
përsëri gjithë këtyre që tham, fal intolerancave ndër vite që si kemi kuruar, si kemi kuptuar, fal alergjive ndër vite, fal mos një treti të mirë, mos fermentimit të mirë, në një bashkuar me një viroz ndër vite ose me një bakter ndër vite, metabolizmi trupi lufton trupin. Dhe në moment që trupi lufton trupin, do kthehet në një sëmundje autoimune. Edhe një nga sëmundjet autoimune që ndeshemi më së shumti, cila është, mund të ndajmë diçka, po e vështirë për ta përkufizuar në një apo dy. Kemi që nga distrofia muskulare, që si në kohë të fundit është hapur jashtë masë shumë, që përsëri quhet një sëmundje autoimune, janë të pafundme si sëmundje. Dhe për të kuruar duan një regjim shumë strikt, jo dietë, të kuptohemi, duan një regjim shumë strikt që është në vazhdimësi të jetës. Do suplementet, do sëmundje autoimune, do dhe suplementet përkatëse. Do dhe vajrat përkatëse. Që të mos jemi të varur nga ilaçet për tërë jetën tonë. Dhe duke qenë që ne jemi psikosomatik, të njeriu është psikosomatik, truri lufton trupin dhe trupi lufton trurin. Truri bashkë me zorën, duke qenë që boshti i njeriu të shtruri dhe zora, bëjnë një ndërthurje të mrekullueshme dhe din vetë si ta sëmurin një metabolizëm në momentin që ne e lëshojmë metabolizmin. Okej, janë shumë informacione në fakt dhe ka kaq shumë rrisie dhe kaq shumë gjëra të bukura për të ditur nga mjekësia alternative dhe nga mënyra se si mund të ndihmojnë në gjetjen edhe në zgjidhjen e problematikave në trupin ton. Gjatë kohës që po bisedonim bashkë përpara se të futeshim në transmetim, po më tregoje diçka edhe për individ me çrregullime të spektrit, të cilët mund të gjejnë po ashtu zgjidhje. Konkretisht, tre vitesh merre me fëmijët me spektër në pjesën e regjimit ushqimor. Në pjesën e regjimit ushqimor. Ushqimor, gjithashtu dhe të suplementeve dhe të vajrave. Dihet që një fëmijë me spektër i percepton ndryshe ngjyrat në botën e tij dhe në mendjen e tij. Por në të njëjtën kohë, këta fëmijë kanë një dioksid karboni shumë të rritur në metabolizmin e tyre. Dhe jo çdo gjë që ushqehen i bën mirë. Duhet të ulim pjesën e karbohidrateve dhe ato ndahen në të mirën të këqija. Duhet të ulim pjesën e proteinave shtazore, se nuk i përballon dot një fëmijë me hiper aktivitet. Kështu që neve orientojmë nënat dhe familjarët në pjesën e të ushqyerit, gjithashtu neve rekomandojmë dhe pjesën përveç pjesës ushqimore dhe suplementet, rekomandojmë dhe pjesët e terapive, si që është një refleksologji, si që është dihet fare mirë logopedit, të gjitha aktivitetet që duhet të kryej një fëmijë, që është dhe kjo është një botë e mëse mrekullueshme dhe po japim shumë rezultat. Okej, një ndër patologjitë më të vështira me cilat jeni ndeshur për të çuar në zgjidhje sa më të efektshme, cila ka qenë? Ne, si që thashtëm për para, merrem me të gjitha llojet e patologjive, si që kemi edhe sëmundje me pacient me sëmundje tumorale ose kancerogjene, të cilat përsëri dhe në to kemi dhënë dhe japim, me tërmend ndihemi krenar brenda vetes dhe nga uratat që marrim për ditë, nga telefonatat dhe nga mirënjohjet. Kemi pacient me kancer të mëlçisë që e kemi 4 vjet në jetë dhe kjo është me tërmend një mrekulli logjike. Jemi në bashkëpunim, siç u thash, spital mjekësi alternative. Është një bashkëpunim, është një ndërthurje, është ajo që duhet të ngrëm zërin ditë e ditës të gjithë mjekët alternativ që na duhet të mbështetja e mjekëve. Për vetë faktin se mjeku kuron ndryshe, ne e marim nga rënjët. Fillojmë që nga rënja, fillojmë që nga ushqimi. Nuk është vetëm një antibiotik brenda trupit tonë që shëron. Janë 1001 gjëra që pacienti duhet të futet të ndryshoj gjithë rrjedhën e jetës. Fatmirësisht duhet të ndryshoj gjithë rrjedhën e jetës për të dhënë një rezultat të shkëlqyer. Dhe ne në këto vite me tërmend personalisht na përmendni disa nga rastet më të suksesshme dhe më frymëzuese. Janë kaq të shumta, kemi databazën kaq të gjerë që me tërmend, siç u thash, brenda vetes ndihemi shumë krenar dhe shumë të lumtur se e kemi mision. Nuk është thjesht që jemi mjek, shërbejmë në këtë botë, po është kthyer në një mision dhe çdo rezultat i mirë është një certifikacion për veten tonë dhe një lumturi që ne jemi një me pacientin. Pacienti kthehet familjar, kthehet njeriu i përditshëm, flasim për pacientët që janë kronikë. Është qartë. Dhe lidhe shpirtërisht me ta, haron që jenë në një profesion, bëhesh pjesë e tyres dhe rrugëtimit të tyre. Dhe kur marrim rezultatet të shkëlqyera,
Si janë reagimet e pacientëve në këtë raste? Ose a vinë fillimisht skeptik drejt diku? Po, patjetër që po. Vinë skeptik, kemi raste që kujtojnë si kur i japim gjërat biles të thonë që mos mi dhe ma hamëndje këto gjëra. Mm-hmm. Por e mira është, kemi hasur pafund vështirësi në vitet e para, duke qenë që ka një mos besim individi në mjekësinë alternative, se ndoshta e tillë është krijuar dhe vetë rjedha e jetës, ndoshta edhe mund të kemi abuzuar her pas here gjatë gjithë këtyre viteve, por e mira është që pacienti nuk vjen asnjëherë pa një analizë, dhe çdo gjë faktohet në bazë të parametrave spitalorë. Dhe kjo është ajo që neve na ka dhënë suksesin aty ku jemi sot. Kemi ndonjë rast për të ndarë me publikun që ka ardhur skeptik dhe më pas me rezultate fantastike të cilat mbase nuk i kishte pritur me një patologji të vështirë mbase? Kam rastin e një personi i cili jeton jashtë Tiranë, por në të njëjtën kohë profesioni don kasera, është agronom dhe kasera. Neve vizitojmë, shikojmë dhe i them, falë, po ju jeni komplet toksinuar, jeni helmuar, do në diçka keni marë pesticide, shopë në trupin tuaj pesticide. Nuk më thoshte, dhe gjatë gjithë kohës ishte që, jo, nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Dhe kemi ndetur, e mbaj mundë, që sot kemi ndetur 2 ore gjysëm në konsult. Sa në një moment i thash dhe gjo, nëse ju nuk punoni në një ambient me pesticide, unë të gjitha i mbyll dhe i ki filloj profesion tjetër. Na që nuk e donte mjekësinë alternative, nuk e dashuronte dhe thoshte që fale dhe shumë fjalëve që thuhen rëndop në Shqipëri, vurëm një bast. Vurëm një bast 21 ditor. Dhe i them, ushqimet, vajrat, çajrat, suplementet. Pas 21 ditësh, ose do vini dhe unë do ju kërkoj falje, dhe unë do mbyll të profesion, ose të vini dhe do më falenderoni. Dhe sot jemi shumë miq. Dhe bëhet fjalë para 4 vjetësh. Për para 4 vjetësh. Dhe punonte realisht në një ambient? Faktikisht, zotria është agronom, ka biznesin e tij kanasera, e keqja vjen duke qenë që e keqja vjen nga toka aktualisht, dhe ushqimet që ne themi, shpesh herë rekomandojmë ushqime, eliminojmë komponentët caktuar dhe shtojmë komponentët caktuar, atë që po diskutonim për para, por fatkesisht toka sot është kontaminuar. Ne kemi probleme me të gjitha ushqimet, jo se proteina shtazore është e keqe, apo proteina bimore është me e mirë. Fare, janë pjesë është një natë dimri ta diskutojmë së bashku që nga pjesa hormonale që përdoret në ose pesticide që përdoren në tokë, ato që kanë krijuar dhe vetë këto sëmundje që ne po flasim deri tani. Okej. Okay. Edhe nëse nuk dim të kemi një sëmundje në trupin tonë, nuk kemi një patologji të caktuar për të cilën kemi nevojë për të marrë një kurim nga mjekësia alternative, por për të qenë sa më të shëndetshëm, për të qenë sa më energjik, për të qenë sa më të mbrojtur nga gjithçka me të cilën mund të përballemi mbase nisur që nga virozat sinore. Çfarë do të sugjeroja Adela në këtë periudhë si të kujdesemi për veten tonë? Përpos regjimit ushqimor që është i padiskutueshëm dhe këtë e flasim dhe riflasim edhe dërgojmë si thirrje në familjet shqiptare, mbasi kemi nevojë për një suplement shtesë ose diçka që mund ta bëjmë natyrshëm pjesë përdorimit tonë përditshëm? Përpara se të shkojmë tek një suplement, duhet të fillojmë të sensibilizohemi të gjithë, të largohemi nga ushqimet fast. Okej. Okay. Se dhe një suplement brenda trupit ton nuk mund të reagoj në një moment që trupi është i mbushur me toksina ushqimore. Dhe ai çaj, ju thash edhe atko, askush nuk bën magji, bën së pari tryeza. Kështu që në këtë periudhë mirë është që të fillojmë të gjithë të sensibilizohemi tek fëmijët tan, të largohemi pak nga fast foodi, të kthehemi në gjellët e gjysheve tona, të kthehemi si dikur. Ka ardhur koha me tërmend që duhet të kthehemi si dikur. Dhe kjo duhet të thëritur nga të gjithë. Duhet, jo se jemi kundra ushqimeve fast, ose kemi një armiqësi në fund të fundit, por baza është ushqimi i shëndetshëm. Ju thash, ne nuk jemi dietë në jetë, duhet të kemi një regjim të caktuar, duhet të marrim antioksidantë, duhet metabolizmi të jetë sa më alkalin, dhe me ushqime fast nuk mund të jetë metabolizmi sa më alkalin. Dhe në një stin gripës, në një viroz të stinës, kur metabolizmi është alkalin, dhe gripi kalon akoma dhe më shpejt dhe më kollaj, dhe trupi pastrohet akoma dhe më shpejt. Mos ndani gjithsesi vitamina C, që është
një ndër antioksidantët më të mirë që kemi, në të cilët e marrim të boronica, nuk kemi nevojë ta marrim në suplement me vrap. E fillojmë njëherë nga ushqimi, se kemi një gojberi, se kemi një çaj, se kemi selinon, kemi specin, lëngu i specit të kuq dhe specit të jeshil, plotson nevoja ditore të vitaminës C. Kështu që t'i kthehemi pak ushqimit, pastaj të vemi në para farmaci dhe pastaj të vemi në farmaci. Të falenderoj shumë. Kënaqësi e veçantë që të kisha në studio dhe faleminderit për gjithë informacionet që ndatë. Faleminderit, suksese. Faleminderit juve. Kemi publicitet tani, kthehemi shpejt, qëndroni me ne.